Dhe këtë drejtim, kjo nuk i korespondohet në asnjë mënyrë vendosjes së taksës prej 20 euro për qytetarët shqiptar të Uginës Preshevës, sepse atë jemi duke paguar me rastin e hyrjes së çdo qytetari shqiptar nga Lugina Preshevës në Republikën e Kosovës në vendkalimet kufitare Depës dhe Konçol, padyshim se ne marrim polisën e sigurimit të shërbyesit civil i kompanive të sigurimit në Republikën e Kosovës dhe taksa paguhet me mjetet e buxhetit të Republikës Kosovës nga qeveria Republikës Kosovës. Dhe në këtë drejtim, këtë taksë akoma paguan qeveria Republikës Kosovës dhe nuk bëhet fjalë për shfuqizimin e mospagesës nga qeveria Republikës Kosovës për sigurimin e automjeteve për shqiptarët nga Lugina Preshevës, por bëhet fjalë kryesisht për vendosjen e ligjit në vendkalimet kufitare 1 dhe 31 në Republikën e Kosovës. E tërë kjo është një përpjekje që të vihen edhe shërbyesit civil të sigurimit të automjeteve me rastin e hyrjes së serbëve me automjetet e tyre në veriun e Republikës Kosovës, një gjë që deri tani nuk ka qenë e zbatueshme.